Përshëndetje miq, qoftë se keni dhimbje shpina edhe jeni kam si unë edhe s'keni koha për me ba ushtrim ose digja me ba një trajnim me gja, atëherë çka duhet me ba miq urgjent, për shembull keni hap dorën edhe shkon anësor, si këtë, a din ata fimi i vogël e bajnë lojna, kur bajnë lojna, tamam si ata, shife, si këtë. Kjo. Kjo është për shpina, i zhbllokon kocat e kërcet, mos kini merak, qoftë keni një dëmtim serioz, mos e bani këtë ushtrimin. Atë pjesën tjetër, e keni ra energji, e ke ardhë toka energjia, një gjo në vete shumë lodhë, shkatrume, mërzitën edhe nuk dini çfarë doni më ba, a din ata gorilët që mbajnë majmuna si thoni këtë, shif. Kjo është aktivizon meridianat të trupi jote, mi që filloni për bark shkon deri te sipër deri te fyti, aktivizon tanë meridianët edhe kur bani kyt, mund ta dëgjosh një zejtësi, një qetësi të trupi, kjo është aktivizon meridianët, aktivizon energjinë tane për qarkullimin e gjakut, oksigjenit edhe lenfit, më thënë, është bahet hajr, bahet mirë për edhe nga ana fiziologjike edhe nga ana psikologjike në miq. Ditën e mirë edhe mirupafshim. Dy ushtrimin e bani, mos harroni.